Horoskopi ditor. 22 nëntor. Dita e 22 nëntorit mbërrin me një energji që nuk kalon pa u ndjerë. Është një nga ato ditë ku universi lëviz ngadalë, por me forcë, duke sjellë sinjale të qarta për çdo shenjë. Mund të përjetosh intuit të fortë, ndryshime të vogla që të hutuan, ose emocione që të bëjnë të reflektosh më thellë. Kjo ditë nuk është rastësi, është një ftesë për qartësi, për guxim dhe për t'i parë gjërat pa iluzione. Nëse po kërkon përgjigje, energjitë e kësaj dite i afron më shumë se kurrë. Dashi. Dita e sotme të vendos përballë disa situatave ku duhet të tregosh vetë kontroll dhe maturi. Mund të ndjesh sikur njerëzit të testojnë kufitë e tu, por kjo nuk vjen për të dobësuar, përkundrazi, për të treguar se sa shumë je arritur. Në marrëdhënie, një bisedë që ke shmangur prej kohësh mund të rikthehet në qendër të vëmendjes. Është koha të flasësh qartë, pa agresivitet, por me forcë të brendshme. Në punë, një detyrë, projekt apo takim mund të hapë një perspektivë të re, por kërkon që të mos veprosh me nxitim. Disa lajme rreth parave, pagesave apo planeve financiare mund të shqetësojnë për pak, por realisht të ndihmojnë të jesh më i organizuar. Intuita të paralajmëron të mos i besosh çdo fjalë që dëgjon sot, shiko veprimet, jo premtimet. Kjo ditë është një provë e vogël force, dhe ti e kalon duke qëndruar besnik ndaj vetes. Demi. Energjitë e 22 nëntorit të ftojnë të marrësh pak më shumë kohë për veten dhe për të menduar qetësisht për drejtimin ku po shkon. Mund të ndjesh lodhje mendore ose emocionale, por kjo vjen sepse je përpjekur të mbash shumë gjëra mbi supe. Në raportet personale, dikush mund të kërkojë më shumë vëmendje, por ti nuk ke pse të sakrifikosh gjithçka për të tjerët. Gjen ekuilibrin kur fillon të thuash jo pa u ndjerë fajtor. Në punë, disa ndryshime të vogla në orar, plan ose organizim mund të jenë në favorin tënd, edhe pse në fillim duken të bezdishme. Financat kërkojnë vëmendje, sidomos për shpenzimet e panevojshme. Sot mund të lindë një ide e re për stabilitet më afatgjallë. Universi po të shtyn të vendosësh kufi, të kujdesesh më shumë për trupin, gjumin dhe qetësinë tënde. Nuk është egoizëm, është shërim. Binjakët. Energji shumë të lëvizshme të rrethojnë gjatë kësaj dite. Telefoni, mesazhet, komunikimi dhe bisedat mund të jenë të shumta, por jo të gjitha meritojnë vëmendjen tënde. Ndonjëherë, universi teston aftësinë tënde për të filtruar zhurmën nga e vërteta. Mund të marrësh një lajm interesant nga një person që nuk e prisje ose një ftesë që të nxjerr nga rutina. Në dashuri, një bisedë e sinqert mund të afrojë zemrat ose të sqarojë një dyshim të vjetër. Për disa, mund të ketë një flirt të lehtë, një shikim, një ndjesi që ndez kuriozitetin. Në punë, energjia është ideale për ide të reja, kreativitet, shkrim, media, rrjete sociale apo takime. Financat mund të kenë luhatje të vogla, por asgjë dramatike, mjafton të mos shpërndash para në gjëra të kota. Sot universi të fton të zgjedhësh fjalët me kujdes dhe të dëgjosh mes rreshtash, dikush po të tregon më shumë nga sa mendon. Gaforia. Dita sjell një thellim emocional, por jo të rënd, përkundrazi, të jep një mundësi shëlbimi të brendshëm. Mund të kthehen në mendje disa kujtime, njerëz ose situata nga e shkuara, jo për të lënduar sërish, por për të parë sa shumë ke ndryshuar. Në marrëdhënie, ka hapësirë për butësi, për kujdesje dhe afrim. Dikush që e do vërtet mund të gjendet pranë në një moment të vogël dobësie. Mos ki frikë të tregosh anën tënde më të ndjeshme, nuk të bën të dobët, të bën njëri. Në punë mund të ketë një ngarkesë, por edhe mbështetje nga një koleg ose figurë e besuar. Financat janë në një nivel të qëndrueshëm, por mund të lindë ide për kursim ose investim më të mençur. Sot intuita jote funksionon si radar, e ndjen lehtë kush të do mirë dhe kush jo. Dëgjoje me kujdes zërin e brendshëm. Luani. Dita të vendos në një skenë të padukshme, ku universi dhe njerëzit rreth teje të shikojnë më shumë se zakonisht. Mund të ndjesh se ke nevojë të tregosh veten, të shprehesh, të lësh gjurmë.
Një kompliment, një vlerësim, një fjalë e mirë mund të jap një shtysë shumë të madhe në vetbesim. Në dashuri, energjitë janë të ngrohta dhe pak dramatike. Nëse je në lidhje, dëshiron më shumë vëmendje, pasion dhe sinqeritet. Beqarët mund të tërheqin vëmendjen e dikujt thjesht duke qenë vetvetja. Në punë, mund të jepet rasti të tregosh talent, leadership ose ide kreative. Mos e humb këtë mundësi duke u vetë dyshuar. Financat mund të përmirësohen gradualisht, sidomos nëse shfaqesh më i guximshëm në mënyrën si prezanton veten. Sot universi të thotë, mos u fshi pas hijes së askujt, drita jote është e nevojshme. Virgjëresha. Dita e 22 nëntorit të gjen me një mendje të stërngarkuar, por edhe me një aftësi të jashtëzakonshme për të parë hollësitë që të tjerët nuk i vënë re. Mund të jesh duke analizuar çdo gjë, fjalët e njerëzve, situatat, të ardhurat, orarin, të ardhmen. Por universi të fton sot të marrësh edhe pak frymë më thellë. Në marrëdhënie, një keqkuptim i vogël mund të zgjidhet me një shpjegim të qetë. Duhet të besosh më shumë në atë që të thonë ata që të duan realisht. Në punë, strukturimi, organizimi dhe qartësia në detaje të sjellin përparësi. Dikush mund të vërë re për kushtimin tënd. Financat janë në fazë ku duhet të kesh plan afatgjatë, jo vendime spontane. Sot është ditë ideale për plane, lista, analiza, por edhe për një moment qetësie shpirtërore. Mos mendo vetëm se çfarë nuk shkon, kujto edhe çdo gjë që ke arritur. Peshorja. Sot energjitë të çojnë drejt kërkimit të ekuilibrit të brendshëm, sidomos mes asaj që ndjen dhe asaj që shfaq jashtë. Mund të kesh luhatje humori, por kjo nuk vjen pa arsye, diçka brenda teje kërkon të dëgjohet më fort. Në dashuri mund të ketë një afrimitet të bukur ose një moment reflektimi mbi atë që vërtet po kërkon nga një marrëdhënie. Nëse ke qenë i pavendosur, kjo ditë sjell sinjale që të afrojnë më pranë një vendimi. Në punë, bashkëpunimet janë të favorshme, por duhet të vendosësh kufi të qartë për të mos u lodhur emocionalisht. Financat janë në një terren të qëndrueshëm, por të rekomandohet të mos e teprosh me luksin. Sot universi të fton të shikosh veten në pasqyrë jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht, sa po i afrohesh vërtet versionit tënd më të vërtetë. Akrepi. Dita sot ka një ngjyrë të fortë intuitive dhe misterioze, ashtu si shpirti yt. Mund të ndjesh energjitë më intensivisht se të tjerët, si një valë paralajmëruese se diçka po ndryshon. Në marrëdhënie, një bisedë e thellë mund të zbulojë ndjenja të pathëna ose të afrojë më shumë një person ndaj teje. Ata që kanë fshehur diçka mund të ndihen të zbuluar, dhe kjo nuk është domosdoshmërisht negative, thjesht çlirim. Në punë, mund të kesh një moment ku kupton qartë kush është me ty dhe kush vetëm për interes. Financat kërkojnë kujdes, sidomos për çështje borxhesh, huash ose ndarjesh. Sot mund të vijë një shenjë në ëndër, në sinjale të rastësishme, në fjali që dëgjon pa pritur. Universi po të flet përmes simboleve. Lexoj me vëmendje, sepse rrallë gabon intuita jote. Shigjetari. Dita sjell një rritje të energjisë, një dëshirë për liri, lëvizje dhe eksplorim. Mund të ndjesh nevojën të ndryshosh ambient, të dalësh, të lëvizësh, të flasësh me njerëz të rinj ose të marrësh frymë ndryshe. Në dashuri dëshiron spontanitet, lojë, humor, por edhe sinqeritet të pastër. Mund të lindë një njohje interesante, ndoshta nga distanca, online ose në një kontekst të papritur. Në punë, projektet që lidhen me udhëtime, gjuhë, mësim, trajnim apo zgjerim horizontesh kanë energji shumë pozitive. Financat kërkojnë pak më shumë organizim, sidomos nëse ke bërë shpenzime të pakontrolluara së fundmi. Universi të thotë sot, mos e humb besimin në rrugën tënde, por mos u mjafto vetëm me ëndra, kthej në plane konkrete. Një frymë optimizmi të rrethon, mjafton ta përdorësh pa e shpërdoruar. Britsjapi. Dita të vendos përballë përgjegjësive të tua, por edhe rezultateve të punës së bërë deri tani. Mund të marrësh një sinjal nga realiteti, jo për të dënuar, por për të treguar se ku duhen rregulluar gjërat.
Në punë mund të marrësh një vlerësim, një kritikë konstruktive ose një detyrë të rëndësishme që të kërkon seriozitet maksimal. Në marrëdhënie, ke nevojë për stabilitet, jo lojra dhe pasiguri. Sot mund të flasësh më troq, më qartë, dhe kjo është në favorin tënd. Financat janë të lidhura fort me disiplinën, ajo që kursen sot të jep qetësi nesër. Megjithse dukesh i fortë, brenda mund të kesh lodhje që nuk e tregon. Universi të fton të kujdesesh për trupin po aq sa për detyrat. Dita e sotme është si një pasqyrë, të tregon ku je realisht dhe të mëson të mos dorëzohesh. Ujori, energjia e kësaj dite të shtyn të jesh pak më rebel, më origjinal, më i sinqert me veten. Mund të shqetësoj rutina, mënyrat e vjetra të menduarit dhe njerëzit që të kufizojnë. Ndoshta nuk i thua të gjitha me zë të lartë, por brenda ndjen se është koha për një ndryshim. Në marrëdhënie dëshiron liri, por edhe një lidhje shpirtërore, ku të kuptohesh pa shumë shpjegime. Në punë, idetë e tua mund të jenë më përpara se koha, por kjo nuk është dobësi, është dhuratë. Dikush mund të kuptojë vlerën tënde pikërisht sot. Financat janë në një fazë ku duhet të mendosh më shumë për të ardhmen se sa për kënaqësitë e momentit. Universi të fton të mos kesh frikë të dalësh nga rreshti kur e di që shpirti yt kërkon një rrugë tjetër. Sot është ditë për autenticitet. Peshqit, dita sot është thellësisht intuitive dhe shpirtërore, për ty mund të ndjesh gjithçka më intensivisht, emocionet e tua, atmosferën, energjinë e njerëzve. Nëse je në një ambient të gabuar, do ta ndjesh menjëherë lodhjen dhe rëndesën, prandaj universi të shtyn të zgjedhësh me kujdes ku dhe me kë e kalon kohën. Në dashuri mund të ketë një afrimitet të ëmbël, një gjest të vogël, por shumë domethënës. Për disa, një person nga e shkuara mund të shfaqet në mendime ose realisht. Në punë, imagjinata, kreativiteti dhe empatia të bëjnë të dallosh. Ide që lidhen me art, shërim, spiritualitet, komunikim të butë apo ndihmë për të tjerët kanë një magnetizëm të veçantë. Financat kërkojnë tokëzim, jo iluzione. Sot universi të fton të meditosh, të shkruash, të lutesh, të flasësh me veten me dëmshuri. Në heshtje, po të përgatit për një fazë më të ndritshme. Nëse energjitë e 22 nëntorit rezonuan me shpirtin tuaj, mos e lini këtë ditë të ikë pa reflektuar. Shkruani në komente. Pranoj energjinë e kësaj dite dhe le të hapet rruga për qartësi, dritë dhe paqe të brendshme. Mos harroni të bëni like, të abonoheni në Zërin e Universit dhe të ndani videon me dikë që ka nevojë për këtë mesazh ditor. Universi është me ju.